fundit është rivali kryesor ose pse kemi qenë dytë në opozitë, nuk i shkonë natyrshme me bëj i pari me dytin qeveri. Po pasi kemi qenë dy partë në opozitë, është bosi e natyrshme me qenë. Unë besoj që në zgjedhjet e ardhshme nuk i dasht i pari me dytin kur më bë marrveshje. I dyti i dasht me shku në opozitë, i pari me tretin me jetë në qeveri. Dyti me tretin ose të katërtin?